më mori muzika me vete, desh po... Kuftoj të më thënë me vete... Bukur, vazhdoj, vajza! Kemi një atmosferë tani tamam për falenderuar sponsorët tanë. Po, falenderojmë nga zemra sponsorët tanë të nderuar, AMC, Western Union, Bojrat Vivekrom, Bankën Kombëtare Tregtare. Edhe naturisht Institutin e Bukurisë Frontera dhe Butik Bazar, që kujdeset për lukun tonë. Faleminderit! Bravo dhe faleminderit! Një faleminderit të madhë për sponsorat tanë! Ta goni! Po, dhe vim të kë posta elektronike të Barsaleta. Në përgjithësi njerëzit, kur presin Barsaleta, presin në një moment, si kur do të shpërthejnë, po, ka dhe Barsaleta të cilat mase, ka një kuptim, ha? Por s'ka në të shpërthim! Me i thate, ne do të interpretojmë. E para fare, një grua shko në klinik për vizit, në për koridor, në për shkall, dhe gjon ulërim në një gruaje dhe shikon një murgesh duke zbritur me vrap. Uaaa! Uaaa! E të mërshme! E të mërshme! Shkon të doktori dhe thot, doktor, shkisht e murgesha? Ish ma i thashta që i eshte atë zanë. Uaaa! Si ka mund si sa është murgesh? E po s'kisht asë një mënyrë tjetër të si t'ja ndaloja lemëzën. Këte, nga Mjuzeqeja, në i lagun, një nda takë, nga uria, vodhi një pulli dhe shkon aty buzdetit dhe fillon që ti përdrejt kokën dhe filloj të rjep. Nërko, një polis aty. Qa përdo të ti? Qa përdo të ti? Hisha. Orë qa, qa përdo të ti? Po hisha. Që ka do pupla ti? Qa përdo pupla? Po hisha, hisha. Një pulli erdi këtu, do nga të lajnë djetë dhe më tha mua, bam qik robate.